Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Përzjeni mjalt me sod buke, hani tre luk për një muaj dhe do kuroni këto sëmundje. Ideja për përzjerjen e sodës së bukës me shërup të dafinës apo me mjalt, ndoshta me shikim të parë duke diçka bizare sepse besohet se qelizat e sëmundjeve të këqija ushqehen me sheqer. Mirë po, shkencëtarët pas 60 vjetëve kanë konstatuar se hulumtimet e tyre i kanë pasur në drejtimin e gabuar. Në fakt, qelizat e këqija nuk kanë sukses në përdorimin e sheqerit për të rritur, sepse soda e bukës i vret ato me njëherë. Shurupi i dafinës shkon drejt qelizave të këqija për të cilët besohet se shpenzojnë 15 herë më shumë glukozë në krahasim me qelizat e shëndetshme, dhe mendimin e shurupit disa depërtojnë në qelizat tepër serioze. Përgatitja. Përzjeni sodën e bukës dhe shurupin e dafinës ose mjaltin në masën 1:3. E ngrohni dhe e përzjeni në zjarr të lehtë për 10 minuta. Merrni 3 luk në ditë për një muaj rresht, më së shumti mund ta përdorni për 2 muaj. Gjatë terapisë nevojitet të shmanget mishi, sheqeri dhe mielli i bardhë. Si nuk e kemi ditur më parë, mjalti me sodë buke është kura që na vjen në ndihmë të gjithëve. Soda e bukës është përdorur që në lashtësi kundër një sër problemesh dermatologjike. Ajo është shumë e suksesshme, jo vetëm në gatim, por edhe për pastrim. Soda e bukës është aleati më i mirë i sistemit tretës. Ajo ndihmon kundër fryerjeve në stomak dhe për tretjen e ushqimeve të rënda. Sipas të dhënave, soda e bukës është një kur e cila funksionon kundër urthit dhe ndjesisë së djegës në krahëror. Soda e bukës ndihmon mëlçin në mënyrë që të shpërbëj toksinat të cilat nuk treten dot. Ajo është e pasur me vitamin C dhe kalium. Kështisoj, soda e bukës është një nga antioksidantët më të mirë natural të cilët ekzistojnë në botë. Soda e bukës zbut infeksione dhe gjithashtu neutralizon bakterët dhe viruset. Ajo përdoret qërësisht edhe kundër gripit dhe virozës. Soda e bukës e ndihmon organizmin që të ngrej një sistem mbrojtës kundër baktereve. Ajo është shumë efikaste kundër infeksioneve urinare. Kura e sodës së bukës me mjalt. Përbërësit janë 120 gram sodë buke dhe 250 gram mjalt. Përgatitja, përzjeni përbërësit në një enqelqi derisa masa të jetë homogjene dhe e trash. Vendoseni në një tenxhere me ujë dhe më pas ngroheni enën me mjalt dhe sodë buke brenda tenxherës në ujin e valuar për 10 minuta. Më pas, hiqeni nga zjarri dhe lëreni të ftohet. Ju duhet të konsumoni 2 ose 3 lugë gjelle çdo ditë për një muaj. Kurën mund ta konsumoni para ose pas vakteve. Është rëndësishme që kurën të mos të konsumoni për më shumë se një muaj. Gjatë kësaj kohe duhet të shmangni mishin e kuq, miellin dhe sheqerna. Kjo kurë funksionon kundër disa sëmundjeve si stomaku, gripi dhe sëmundjet e veshkave. Nëse vendosni të konsumoni kurën, ne ju këshillojmë të informoni mjekun që ndjek progresin e sëmundjeve tuaja. Mjalt dhe sodë buke, dyshja perfekte për lëkurën tuaj. Shihni se si mjalti dhe soda e bukës së bashku janë një ndihmë e vlefshme për lëkurën tuaj. Kur bëhet fjalë për bukurinë, ëndra e secilit është gjetja e produkteve të thjeshta, natyrore dhe ndoshta dhe ekonomike. Sot për të përmbushur këto nevoja ne do të flasim për kombinimin e dy ushqimeve natyrore dhe të shëndetshme
që pothuaj se të gjithë i kanë në shtëpi, mjalt dhe sod buke. Së bashku këta përbërës bukurie janë në gjendje të japin lëkurës një pamje më të shëndetshme. Receta bukurie me bazë mjaltin dhe sodën e bukës, maska kundër rrudhave. Me mjalt, sod buke dhe limon, për përgatitjen e kësaj maske nevojiten 2 lukë sod buke, 1 lukë çaj mjalt organik, lëngu i 1 limoni dhe 1 lukë gjelle ujë. Përzieni të gjithë përbërësit derisa të përftoni një lloj kremi që do të aplikoni në fytyrë me përjashtim të zonës të syve. Maska në fjalë që ju do të aplikoni duhet të mbahet për rreth 15 minuta dhe më pas të lahet me ujë të ngrohtë. Aplikimi i kësaj maske në rreth një herë në javë do të ndihmojë lëkurën që të pastrohet dhe të duket më e ndritshme, duke vonuar edhe shfaqjen e rrudhave. Gjithashtu, skrap me sod buke dhe mjalt. Për përgatitjen e tij duhet 1 lukë gjelle sod buke, mjalt organik 1 lukë dhe ujë të mjaftueshëm për t'i përzier të dyja. Në këtë mënyrë ju do të përfitoni një masë e cila duhet vendosur mbi fytyrë me masa të lehta. Prania e sodës në fakt do të krijojë një lloj pastrimi që do të ndihmojë lëkurën tuaj të heqë qafe pa pastërtitë. Pasti ta masazhoni mirë, shpëlajeni dhe aplikoni një krem neutral 2 ose 3 herë në javë. Ky pastrim do të ndihmojë në mbajtjen e lëkurës tuaj të pastër, duke mbajtur larg pikat e zeza dhe problemet që lidhen me akumulimin e papastërtive. Maska anti-njoll me sod buke, uthull dhe mjalt. Për këtë mask duhen 1 lukë çaj sod buke, gjysmë më gote ujë me 1 lukë gjelle uthull molle, 1 lukë gjelle mjalt organik dhe lëngu i 1 gjysmë limoni. Përzieni të gjithë përbërësit dhe masën e përftuar aplikojni në fytyrë të pastër duke lënë të veprojë për 15 minuta. Shpëlajni me ujë në temperaturën e mjedisit. Përsëritja e kësaj gjëje një herë në javë zbenjollat e lëkurës. 1 lukë gjelle sod buke bën mrekulli për shëndetin. Kur acidi i stomakut ju ngjitet deri në ezofag, shkakton ndjekje të stomakut. Kjo gjendje mundet të trajtohet duke pirë ujë me sod buke. Neutralizon pH-in e organizmit. Konsumimi i 1/2 lukë sot buke përzier me 1 gotë ujë do të rivendoste ekuilibrin e pH-it në trupin tuaj. Për shkak të pH-it mbi 7, soda është një përbërës magjik që ndihmon metabolizmin të funksionojë më së miri. Kuron problemin e gurëve në veshka. Konsumimi i rregullt i sodës të bukës do të shpërbëjë kristalet në veshka. Përmirëson performancën fizike. Soda është tepër alkaline që do të thotë se ul nivellet e acidit laktik i cili kontrakton muskujt. Soda është një metodë efektive për të parandaluar grumbullimin e acidit. Një nga trajtimet më të mira për infeksionet urinare është soda e bukës. Përzieni 1 lukë sod buke në 1 gotë ujë dhe pieni atë një herë në ditë. Kjo metodë është veçanërisht e dobishme në qoftë se ju përjetoni djegje gjatë momentit të urinimit. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshillojeni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.